Për shnetje miqë të anër e të eqë, në trashgimin me madhe të letrave Shqip, të poezis, të publicistikës, të botimeve, figura pothuaj më e madhe, realisht më e madhe, spakut për mua, e një kohë e cila kërkon të lëvizje të mëdhaja kombëtare, lëvizje politike, por dhe me armë, lëvizje cilat do formonin shtetin shqiptar, do konformonin, do të shkonin në drejtimin e ngritjes së ndërgjegjes kombëtare në lartësitë më të mëdha, është pikërisht figura e Faik Konjicës, personit më produktiv, më me talent, por mbi të gjitha personit me të drejtë për drejtën jashtë standardeve të shqiptarëve. Faik Konjica në fakt është një njeri i jashtë zakonshëm i letrave shqipe, drejtues dhe formues i Albanias, Diellit, Vatrës. Tre kryeveprave madhështive, historike, kombëtare dhe politike të shqiptarëve. Të gjitha ato që kemi sot janë një hiç gjë ose pak gjë në krahasim me veprimtarinë e madhe, intelektuale, patriotike, kulturore të këtyre tre emrave të mëdhej që përmendet deri sot. Janë pak krahasueshme përsa i përket publicistikës, lirisë fjalës dhe njëkohësisht editimeve për njerëz të mëdhej, duke filluar nga një mfras që vjen rinë Derada, Fishta Noli, Rezef Serembe, Abdyl Frashëri, Filip Shiroka, njerëz të jashtëzakonshëm të cilët përbënin edhe thelbin një lirie, por edhe një kombëtariteti të pa masë. Në fakt, ishin idetë e jashtëzakonshme të Faik Konjicës. Njeriu që lindin Konjicë, një trev fantastike shqiptare, sot për fat të keq, jashtë territorit shqiptar. Nga i dere madhe feudalësh. Sigurisht është një koloniar i jashtëzakonshëm, i cili filloi mësimet e tij reale në vend lindje, por pastaj i vazhdoi për një rrethan shumë interesante të ardhes së motrës së tij të madhe në Shkodër, në Kolegjin Severian. Pikërisht në Shkodër, Konjica bjen kontakt jo vetëm me letërsinë e madhe, jo vetëm me kulturën e madhe, po bjen kontakt me atë refleks të perëndimit botës perëndimore, pse jo dhe asaj të krishterë romane, në Kolegjin Severian. Nuk qëndron shumë, në dinit e mija 2 ose 2 vjetë e gjysëm, dhe shkon në Stamoll, që mbaron një nga shkollat më të mira atje, përsa i përket edhe lançimit të gjuhëve. Ai ishte një mrekulli e jashtëzakonshme e mendimit, i cili në kohën e sot me thonë man ment. Në fakt ai ishte një nga poliglotët më të mëdhej, jo vetëm gjuhëve, po edhe të asaj që lexonte. Konjica pastaj arsimohet në Francë, në Dijon, shkon puna deri në Harvard. Unë nuk do t'i bëj thjesht historinë e kulturizimit të tij, sepse ajo kërkon emisionin tjetër, ju do t'i keni në veprën e tij, një narrativ timen sërish. Por në prezantimin tim dua të them që ku do ishte me medalje të harta. Shqyesh për sa i përket inteligjencës, zhvillimit intelektual dhe kulturor të tij. Në fakt, vjen një moment i cili Konjicën e shikon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shkon në vitin 1897, që është edhe krijimi i kryeveprës jashtëzakonshme të Konjicës, por jemi akoma në Evropë.
Albania del në Bruxelles, del në Belgjikë. Është, po themi, një nga revistat, gazetë e përkohshme. Konisa, me të vërtet, ishte njëri real. E dinte që është shumë e vështirë ta mbash një gazetë ose revistë në mënyrë permanente, në mënyrë të përhershme. Edhe e shkruan e përkohshme. Aty bëhen debatet më të mëdha kombëtare. E keni parasysh kohën kur flitet, jemi në kapërcimin e viteve shekullit, kapërcimin e viteve 1900, vlon ndërgjegjja kombëtare. Albania është kryeqendra edituese e shkrimeve të jashtëzakonshme. Të gjithë autorët e mëdhej aty dalin. Aty del Fishta, aty del Noli, dy gjigantët e jo vetëm letrave, po dhe mendimit estetik, politik, intelektual shqiptar. Aty bashkohen Gege dhe Tosk, pa dallim. Fajkonica ishte një person intelektualisht i qartë, i cili pa tjetër e lejonte edhe këtë moment. Albania u bë në Evropë modeli për të kuptuar kush ishte Shqipëria dhe çfarë kërkonin shqiptarët intelektual. Ajo shpërndahej, botohej në Shqip, në Frëngjisht, dhe disa faqe edhe në Turqisht, sepse komuniste ishte i qartë që në Shqipëri pak lexohet Shqip, po interesonte që të lexohesh edhe Turqisht. Shkrimet e tije janë publicistik fantastike, prozë poetike e jashtëzakonshme, skica, tregime, shkrimet e jashtëzakonshme të ditirampit kombëtar. Këtu fillon ideja, po sidomos ke drejtimi i diellit në United States, të kërkesës së madhe të Konicës për afrimin me kulturën evropiane. Në kohën e Austrisë, sidomos 1916-17, në kohën kur ishte edhe Zogu në një farë ekzili në Vienë, ai u takua me të. Sepse gjithmonë është një dilemë e madhe nga kundërshtar i madh në një mik, po themi në thojza i Zogut, nga një kritikus i madh, ambasador i tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ke dielli shfaqen dhe për shfaqen të gjithë polemikat se në cilin drejtim duhet shkonte kombi shqiptar, pse është i kaq prapa mbetur. Pse nuk i merr vesh koka, tipike shprehje e Konicës. Aty dalin ravizimet e të drejtpës drejtës Konicës. Pastaj përbashkuesja e jashtëzakonshme Vatra. Me sa diu një herë sekretar dhe pastaj edhe drejtimin, Konica ishte i palodhshëm, i papërballueshëm edhe nga tjerët përse i përket debatit. Nori ka një fjalë të bukur që unë do t'a jap, cili thot që bënte shumë miq, po pastaj të nesër më kishte armiq. Kjo i vite nga e drejtë për drejta. E drejtë për drejta letrare, historike dhe sidomos politike e Konicës është fantastike, e pa krahasueshme me asnjë lloj tjetër njeriu në letra, në politikë, po themi edhe në filozofinë shqiptare. Nuk mund gjenet njeriu më i drejtë për drejtë se sa Faji Konica. Po, është vërtet, është në kapërcil të shekullit, ai u konvertua në besimin katolik roman, bile vuri dhe emrin Dominik. Megjithatë, gjithë bota e njifte për Faji Konicën, nga Konica kuptohet. Ishte thellësisht në kundërshtim me zakone dhe mrapametje të popullit vetë. Kritikonte, jo me konceptin e uljes, përbuzjes popullit ti, po kritikonte me konceptin e ndreqës, e kalimit përfundimisht nga një vend retrokulturor, si të mos retrokulturor dhe retropolitik, një vend që i bashkohet Evropës. Të shkruarat e ti janë atë sot e kse dite një madhështi letrare, poetike, një kosisht edhe estetike. Është një nga veprimet më fantastik e drejtë për drejta e ti, që vjen në kohë dhe që vërtetohet edhe mas 100 e sa vjetëve. Në fakt, Konica është i pa zëvëndësushëm.
Ai kritikon Zogun në vitet 1920, ku merr pjesë edhe ai në shtet formimin real. E kritikon për mënyrat e tij të shpejta në zgjidhjen e problemeve, po të kritikueshme nga ana njerëzore dhe nga ana demokratike. Nuk është se është kaq shumë me Nolin me të famshmin të konsideruar revolucionit 24, por e pranon nga Zogu ambasadorin e Shtetit Bashkuara, ambasadorin shqiptar të monarkisë shqiptare në Shtetet Bashkuara. Ishte një pianist i shkëlqyer dhe një poliglot gjuhës. Ishte një person i cili edhe në rrethet amerikane konsiderohesh, pranë ambasadës tonë konsiderohesh një njerëz i cili ndryshonte nga shumë të tjerë ambasador. Atë pushtimin e Italisë nuk e pranon. Qëndron besnik monarkisë. Nuk e pranon pushtimin e Italisë sepse e dinte që nuk nga diktatura nuk mund dalë diçka e mirë. Vdes në 1942-shin. Enver Hoxha dhe komunistët nuk lejuan kthimin e eshtrave, konsideronin armik. Në fakt ishte armik i diktaturave, si asaj komuniste dhe patjetër edhe fashiste. Ishte një pjesë e madhe e lirisë këtij kombi. Ishte pjesë e madhe e mendimit estetik të drejtpërdrejt i pakrahasueshëm me të gjithë. Mund të kishte shumë armiq, por kishte respektin e gjenive të kombit shqiptar. Në fakt, ai kishte promovuar, ai kishte lënë të lirë që të bënin punën e tyre jo vetëm në gazetat edhe shoqatat që kishte drejtuar, por edhe në diskutimet e tij të jashtëzakonshme. Fajko Nica është një nga figurat më të mëdha kombëtare shqiptare. Është një nga figurat që i vinë një kombi shumë rrallë. Jashtëzakonisht rrallë dhe njëkohësisht përfaqësohen densisht dhe duan kohë që të kuptohen. Ne nuk do të barazojmë nga njëherë sharjen që i bëjmë shoqërisë shqiptare, vetes tonë, Shqipërisë dhe kombit. Nuk do të angatrojmë me kritikën e madhe që i bënë Fajko Nica. Fajko Nica ka bërë ditirambet më të mëdha për kombin shqiptar. Ka sjellë në botimet e tij dhe në revistat që ka, gazetat që ka drejtuar, madhështinë e kombit shqiptar. Pa i kritikon retrokulturën e një kombi i cili nuk ditë bashkohet, nuk ditë qytetërohet, nuk ditë vetë qeveriset. Ka vështirësi të mëdha të jetë me besën e burrit, po me kuptimin kulturor të saj dhe jo me kuptimin retroperspektiv të një bese e dhënë edhe pa kuptim. Ai kritikon trimërinë qore dhe njëkohësisht kritikon pamundësinë e shqiptarit për të qenë themel i bashkuar për shtetin, për politikën, për kombin. Fajko Nica nuk duhet ngatruar me ofshamet tona në kohën e sotme. Ai ishte konstruktiv në të drejtë për drejtën e tij. Qëllonte parimet e mbrapshta që kishte një shoqëri e deprimuar, jo vetëm nga pushtimet, por dhe nga mënyra e saj për mos të afruar me Evropën, mos të afruar me perëndimin. Mbetja pas në anën kulturore për Fajko Nicën ishte faj i një shoqërie. Është edhe faji im, thotë. Dhe në këtë drejtim nuk du të akrasojmë pikërisht me atë që them sharet dhe ofshamet tona edhe në kohën e sotme për shoqërinë, për kombin, për qeverinë, për popullin e për gjitha që ka të bëjnë me shqiptarizmin. Ai ishte një shqiptar i jashtëzakonshëm, e donte popullin e vet, e donte edhe Shqipërinë, edhe tokën shqiptare, por e donte në modelin evropian. Jo në atë model i cili të turpëronte me veset dhe me retrokulturën të cilën e demonstronte në çdo moment dhe të bënte që të trishtohesh kur kupton pjesën gjeografike ku jeton dhe pjesën e prapambetur në mënyrë tragjike pikërisht në territor areal të shkëlqyeshëm shqiptar në Evropën që sot po mundohet të jetë e bashkuar. Ju ndiqeni emisionin për Fajik Konicën, do të keni edhe veprën e tij, por njëkohësisht edhe disa do keni një fjalë të shkëlqyer të Nolit, i cili e karakterizon të pabindshëm, le ka një batutë të jashtëzakonshme, thonë, pse si shkruan të gjitha se Konica përveç se ka edituar nëpër organet e tij nuk ka se ka lënë një gjë të madhe të shkruar. Dhe ky i fundit i përgjigjet që për këtë shkruaj. Dëshpërohet nga njerë Konica.
Nëse është një fjallë shkëllqyre në olit për Konicën. Pas të keni edhe një nga filmatet me një loj përkëtimi për reagimin që ka bërë për pushtimin në 39. Do keni materialet mas diskursit tim, narrativës time për faj Konicën. Ajo që duhet përmbyllë është respekti i jashtëzakonshëm për këtë njeri madhështor të letrave shqipe, të ndërgjegjes kombëtare, të drejtë për drejtës, e cila na mungon pothuaj të gjithëve edhe sot. Faj Konica është një nga personalitetet më në zët kulturës dhe vetërsisë shqiptare. Prozator dhe poet, publicist dhe estetist, kritik letrar dhe përkthyes. Ai me veprën e tij shumë anshme pasuroi dhe ngriti në lartësi të reja fjalën shqipe dhe mendimin letrar shqiptar. Njëri me dituri të madhe, me dhunti artistike, mjeshtri i holli gjuhës shqipe. Faj Konica ka hyrë në historinë e kulturës sonë kombëtare jo vetëm si erudit e stilist i përkryer, por dhe si shkrimtar me vlerat shquara ideo artistike. I lindur në Konicë në 15 mars 1875, një familje të vjetër feudale, mësimet e para i mori në vendlindje, gjuhën turke, arabe dhe greke, shkoj në Shkodër, Severian. Më vonë hyrë në liceon prandorak francez të Tamollët për të kryer pastaj shkollën e mesme në Francë. Ndoqi studimet për filozofinë e Dijon dhe Paris. Fitoi disa konkurse, duke u nderuar me çmime për aftësitë e tij intelektuale jo të zakonit. Në 1912 u diplomua për letërsi në Universitetin Harvardit, Shtetet Bashkuara të Amerikës. Faj Konica qysheri e lidhe jetën me veprën tij dhe me lëvizjen kombëtare shqiptare. Pasi botoi broshurën Shqipëria dhe Turqit 1895, në Paris e vendose të Bruxelles, Belgjikë, ku nxjerr revistën e famshme Albania. Kjo revistë politiko-kulturore dhe letrare u bë organi më i rëndësishëm e më me autoriteti i lindjes sonë. E botuar në gjuhën shqipe, frënge dhe pjesërisht turke, si një enciklopedi e vërtet, ajo propagandoi për vite me radhë që nga 1897 në 1909 programin lëvizjes kombëtare, historinë dhe kulturën e popullit tonë. Në 1909, Faj Konica mbyll revistën Albania në Londër. I ftuar nga dhjetarët shkon në Shtetet Bashkuara të Amerikës ku drejton gazetën Dielli dhe më pas gazetën Trumpeta e Krujës. Me themelimin e Federatës Vatra, 1912, ai zgjidhet sekretar i përgjithshëm i saj. Faj Konica dhe Fanoli, duke qenë udhëhecit kryesor të lëvizjes kombëtare shqiptare në Shtetet Bashkuara të Amerikës, do të shkojnë në Londër për mbrojtjen e çështjes kombëtare në konferencën e ambasadorëve. Në Kongresin Shqiptar Triestes 1913, që u mbledh për të kundërshtuar copëtimin e Shqipërisë nga armiqtë e saj, Konica u zgjod kryetar. Gjatë luftës parë botërore dhe më pas ai zhvilloi veprimtari të dëndur diplomatike në dobi të Atdheut, Austri, Zvicër, Itali e gjetë. Në 1921 u kthye në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku u zgjod kryetari i Federatës Vatra. Por ndërkaq, në vitet 20 u lidh dhe ndikoi në lëvizjen demokratike që zhvilloi në Shqipëri. Do ta bënte nëpërmjet gazetës Dielli dhe Shqiptari i Amerikës. Me dështimin e revolucionit demokratik, me ardhen e zogut në fuqi, Konica u emërua ministër fuqi plot i Shqipërisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai vdiq në Washington në 14 tetor 1942. Veprimtaria e tij publicistike e letrare, Konicën e zhvilloi kryesisht në shtyp në revistën Albania, e botoi vjersha, proza, poetik, skica, tregime, portrete, ese, artikuj të ndryshëm. Përgatiti dhe përmbledhjen letrare Kandili i Kuq, por nuk mundi ta botoi. Në të vërtetë, nga Konica nuk kemi asnjë libër të botuar me përjashtim të fillimit me prallat përkthyer në njën e hurmave në 1924. Krimtaria e ti ka mbetur e shpërndarë në shtypin e kohës, në një pjesë është e papërfunduar. Për tyre duhen veçuar si vepra të rëndësishme proza e gjatë satirike Dr. Gjilpëra, zbulon rrejnë e dramës së Mamurasit. Cikli i tregimeve katër përralla nga Zululandi, udhë përshkrimi Shqipëria si Muduk. A i lanë do shkrim anglisht veprën në Shqipëria, kopshti shkëmbori Evropës ju blindore dhe eset të tjera, që ato botuan pas vdekjes në 1957. E trashëgiminë e Konicës vendin kryesor e zë publicistika.
ai paraqitet si një nga themeluesit dhe mjeshtrit e publicistikës shqiptare. Për afër gjysmë shekulli, ai shkroi me qindra artikuj, pamflete, polemika, shënime, ese, të cilat i botojnë organet që drejtonte vetë. Tema qendrore e publicistikës së Konicës në revistën Albania do të jetë ajo atdhëtare, problemet e lëvizjes kombëtare, fati i Shqipërisë, rrugët për shlirim kombëtar. Nga ana tjetër, ai do t'i kushtojë vëmendje të posaçme ndriçimit të historisë të popullit shqiptar, zbulimit dhe propagandimit vlerave të tij etnokulturore, e veçanërisht krijimit një gjuhë letrare shqipe. Pas shpalljes pavarësisë, publicistika e Konicës e botuar në gazetën Dielli do të merret me çështjet e mpreta të kohës që lidheshin me aspiratat e përpjekjet për krijimin e një shteti modern shqiptar, me luftën kundër prapambetjes ekonomiko-sociale, me stigmatizimin e mendësive dhe praktikave të vjetra anakronike. Ai ishte për një shoqëri shqiptare të emancipuar dhe kërkonte që Shqipëria, si pjesë e Evropës, të mendonte e të punonte nën shembullin e saj. Publicistika e Konicës shquhet jo vetëm për problematikën e pasur, por dhe për nivelin e lartë mjeshtëror. Ajo karakterizohet nga pathos, atdhetar dhe nga shqetësimi qytetar, si zhdallohet dhe për forcën e argumentit dhe aftësitë e shquara shprese. I pari kryesor i saj është fryma satirike, fryma stigmatizuese dhe mohuese ndaj mbrapametjes, ignorancës, keqes, veseve. Ai Konica është krijuesi i kritikës sonë letrare, si bashkë me Nolin, i hapën rrugën asaj në kulturën shqiptare. Ai shkroi një varg artikujsh teorik letrar si arti i shkruarit, sa këshilla për artin e shkrimit, kohëtore letrare shqiptare, të cilat shënonin një kontribut për orientimin dhe zhvillimin e letërsisë shqiptare. Por ndihmesa e tij në këtë fushë bëhet më konkrete me artikujt dhe recensionet që boton për autor dhe verbrat të letërsisë sonë bashkohore, ashtu si vlerëson lart shkrimtar si Ronin Derada, Jul Variboba, Naim Frashi, inkurajon autorët e ri të kohës, Çajupin, Azdrenin, Filip Shirokën e tjerë. Faj Konica kishte kërkesat larta për letërsinë dhe shkrimtarët, duke vështruar me raportet drejta për mbajtjen dhe formën, si dy komponent që s'mund të ndahen nga njëri tjetri. Ai jepte rëndësi të përparësi formës si e vetë një mënyrë për të shprehur sa më mirë për mbajtjen. Në këtë vështrim i kushtonte rëndësi të madhe gjuhës shqipe, pasurimi dhe përpunimi të saj. Ai vetë dha shembull e një mjeshtri të vërtetë të gjuhës. Me të drejtë, Noli e quan atë kryeleroisi i gjuhës sonë dhe stilisti përkryer. Faj Konica zë një vend të merituar në letërsinë tonë të rilindjes dhe të pavarësisë, jo vetëm si publicist dhe kritik letrar, por dhe si shkrimtar me individualitet të spikatur krijues. Megjithëse trashëgimia e tij e mirëfit letrare është e kufizuar, ai ka vepra me vlera të çmuara. Pena e talentuar e Konicës provoi me sukses dhe lëvroi pothuaj gjithë gjinit dhe llojet letrare, prozën e poezinë, skicën dhe skeçin, prozën poetike dhe prozën historike, tregimin dhe novelën. I frymzuar nga historia dhe jeta shqiptare, ai u përpoq të krijonte një letërsi me koncepte bashkohore, me vizion të ri, larg modeleve të vjetëruara. Veprat e tij letrare në nivelin e saj të lartë artistik dëshmon atë të vërtetë të njohur se në art nuk është kurdoherë sasi ajo që përcakton vlerën e një shkrimtari. Ai Konica, në radhë parë është prozator, pra i shkroi dhe poezi, sidomos në fillimet e krimtarisë vetë. Në faqet e revistës Albania, botoi vjershat Gjua Jon, Flamuri, Kushtrimi, ose Marsejeza e Shqiptarve, duke u bërë jehon ideve atdhetare dhe kërëngiteve të popullit shqiptar në prag të pavarësisë, me tone luftarake dhe patos atdhetar, me figurat goditura retorike, ecin traditën e tërsisë rilindjes. Të njohura janë dhe vjersha satirike Anadollaku, lirika Helena Trojës. Proza artistike e Faj Konicës do të nisë me një varg prozash poetike si një liqen, Hanës Liqenit, Bora, Malli më Mëdheut, sa do gjë me tematik të kufizuara të pasirojnë tërthora zi gjenën shpirtërore të një intelektuali atdhetar dhe Malli për vendlinjen. Shkruara me një gjuhë të bukur, gjejt hollë, e mbresat e dajet goditura shpirtërisht, artistikisht, të proza mbeten shembuj në llojin e tyre në lartësinë tonë. Pra afërta me prozat poetike qëndrojnë portretet letrare që kroi Konica, me disa figurat shquara të historisë shqiptare si Abdyl Frashi, Naim Frashi, Ronin Derada, Alipashte Pelena, Atë Shtefen Gjeçovi, Fishta.
e të adullohen për aftësinë e autorit në prevejimin e sakt dhe të hishëm të karakterit tyre. Portretet shpirtërore fizik të dhënë qartë në mënyrë lakonike. Prozës shkurt të Fajkonicës i takojnë disa skica letrare, rrëfenza, që i quen pralla, si Urika, Ditën e Hënës, a që është gati të vdes për Shqipërin, tematik atë detare ose prallet e bia mbretit e trëndafilat, i urti i malit, shkrim nga plot fantazi nga bota e legendave. Ishte i pare që livroj në prozën ton Esen, një loj letraro publicistike me mëndësi të reja shprese. Në mjetyre i parashtroj mendime originale, ngriti problemet rëndësishme të kohës, tregoj për diturin e gjërë që zotronte. Një nga eset më të bukura është jeta dhe librat, ku, duke dhënë gjykime për vlerën e librit në jetën e njerëzimit, i bëhet një analizë ideo-artistike tragjedisë e Eskilit, në Meteu i Lidhur, në tratë ese Shkonica ka shkuar veprën Shqipëria, kopshti i shkëmbori i Evropës juglindore. E hartuar për lezusin e huaj, shkrimtari jep ati një enciklopedi të vogël për Shqipërinë dhe popullin e saj. Të 10 eset nga cilat bëhet libri, përbëjnë një mozaik të historisë dhe kulturës shqiptare, të gjuhës e të letërsisë, të botës shpirtërore dhe psikologjisë shqiptare. Një informacion të gjërë dhe të njohë thellë, duke harmonizuar objektivin shkencor me një rrëfim të këndshëm, autori nxjerr në pa individualitetin dhe natyrën e popullit shqiptar, jo vetëm në vetvete, por në kuadrin ballkanik dhe europian. Veprat janë Doktor Gjirpëra, prozë satirike, Katër Pralla nga Zululandi, Sigil Tregimesh, Shqipëria si më duk, Urë për shkrim, Shqipëria kopsh shkëmbori Evropës juglindore, do shkrim, anglisht i veprës, publicistike, Albania, Djeli, Nariz Veprash. Koleksionin e gazetës Fajkonicës Mies Pasto, Albania. Fajku ka patur shumë kusure. Edhe kusuri i ti mi madh ishte që bërte shokolet edhe miq. Po të nesër më në pasisaj që të gjitha ta shok i bëndar miq. Kur mbajte një fjalë që të thosha në parlament, edhe një nga shokët këtu që ndodhet, shokët i parlamentit, do të mbaj mëndë në ofta. Se e shalin Fajkun, se që thoshin atje, u tonë mërë thashtë, mirë, gjitha këto të këqia të kapo, ka padrë ca të mira, edhe mbajte në ofta një nga ato fjalit më të mira që kam patur, të kam bajtu në jetën dhime, edhe për ndia e ditë kam bajtu shumë fjalë. Po nuk ndodhe asë një që të dorë trokasë për ato që thashë për Fajkun. Asë një mikë s'kishtë e atje mërënja. Përveç me i, përveç e i gjëpliste, pavor të ti. Si do qoftë dikush këtu në vatrë, më toni e kujtoj këtë njeri, të cilë po thua e urenin që të gjithë, edhe u përpoq të shkruaj një libër mbi të. Edhe kjo ishte gjëja më e zorshme për të bërë për Fajkun. S'ka gjë më të zorshme se të shkruash një libër për Fajkun. Fajku niste një vepër edhe e linte në mes.
Edhe e haronte pastaj. Se vazhdonte. S'ka mbaruar asnjë nga ato librat që ka nisur. Kishte shumë plane. 1000 plane. Po që të mije, që të gjitha ato plane mbaronin me një, dy, tri fraza. I niste, pastaj thosht. Mirë orë t'i shkruan. Pse orë si shkruan, i thosht. Ne, mirë orë t'i shkruan, po kush i këndon? I thosht, ma marë orë shkruaj dhe i këndon ti dhe i këndon një dhe unë. Dhe i këndon s'ti. Si dhe gjallë? Ndodhë këtu një njeri, jo mi ku i ti, po një njeri me cilë nuk u fliste kurë, ishte armiku në më të tveruar, edhe aju ja shkroj libër. Qërimi. Një punë shumë e zorshme se duhe të mblithte gjithë gjitha ato gjera që i kishë nisu fajukë dhe i kishë lirë për gjysmë, edhe të vinde në një formë. I vuri, trimri shumë e madhe, unë nuk do të mund një të bënje. Shkrova vetëm një parëthënje të shkurtër. Pasi, atje ajo Albania nisi të botohet me 1897. Edhe unë byllë me 1910, kur hardi këtë e zafaj. 1909, po 1909. Sa vjetë bëhe? 12 vjetë. Historia e rilindjes shqiptare në këto 12 vjet mund të gjendet vetëm në Albanien e Fajut. Sa e sa marzi, sa e sa poshtërsi dhe krime janë bërë në emër të të gjorës Shqipëri. Shqiptarët e mirë presin që Evropa të vi sot a nesër t'i shpëtoj. Është nevoj të themi të bërtasim të vërtetën. Evropa Shqiptarët i ka për të egre për të humbur. Le të themi pra të vërtetën, gjithnjë të vërtetën, të përpiqemi t'i frym popullit ton pak jetë dhe pak guxim. Ta dini se ne, në sy të Evropës e qytetëruar, jemi të prapambetur dhe asgjë më shumë, ca na shajnë, ca na përqeshin, ca të pakve u vjen keq. Hiqni dorë, ju them, se u bën palaçot e dheut. Heshtni, shtrohuni, bashkohuni. Udha që shpije në nder, në liri dhe në shpëtim, nuk është e shtruar me lule, po me ferra. Kush arrin në kulm, arrin i grisur, i djersitur, i përgjakur, dhe kur arrin në kulm, bie i vdekur nga të lodhurit, por me vedien që i hapi një udhë të re popullit. Duke parë dhe duke dëgjuar, bota mësojnë, mend dhe ndërtohen. Ne shqiptarët s'marim dot mësime. Malet të tunden dhe të rëkëllehen. Ne nuk mbejmë mënyrën tonë. Bani mirë këtë që po ju them. Në 100 vjet, në vafshim si po vemi, do të jemi aq poshtë sa edhe sot. Trimëria e shqiptarit nuk është e artë, është e tenëqejt. Sado e madhe në vetvete është e vogël në shkaqet që e ndezin. Për një kecë të grabitur, për një fjalë të shtrembër dhe shumë herë pa editur as vetë përse, shqiptarët marrin armët, hidhen, vriten. Por, ata njerëz që vriten për interes dhe për pralla, dokra, ftohen dhe friksohen në udash trimëri për ndonjë mendim të bukur, për ndonjë dobi të vërtet dhe të përgjithshme. Nuk kanë frikë nga plumbi, po dridhen nga valiu. Trimëria e vërtet është ajo që vihet në shërbim të së drejtës dhe adeut, në shërbim të dobisë së përgjithshme. Të tjerat punë janë punë e gërsie dhe kafshërie, jo trimërie. Populli është i duruar, po gjerë në një pikë, dhe kur kupton dhe e zëb zenga, tërbimi i tij bën çuditëra të shëmtuara. Mjerimi shqiptarëve ka qenë në tërkohrat të kapi pas individëve dhe jo pas ideve. Historia e Shqipërisë është e mbushur funde krye me prova të tilla të përngjashme. Të përpiqemi me të gjitha forcat tona të shërojmë shqiptarët nga dashuria për individët. Ata duhet të mësojnë të duan Shqipërinë, jo t'i bëjnë qefin këtij apo atij shqiptari. Zgjidhja ideale do të ishte për shqiptarët të zhduknin një herë mirë ndikimet orientale, duke shkëputur çdo lidhje fetare, morale apo letrare, qoftë me bizantinët, qoftë me turqit. Mirë po gjë e bukur të ndodhte kjo në çast. Zgjidhja do të ishte realizueshme, po qëse stërgjyshrit tanë do ta kishin përgatitur me kopër ne. Atëherë neve do të na duhet të përgatisim këtë zgjidhje për nipat tanë të ardhshëm.
Shqiptarët janë një kombë të cilit i pëlqen të lëvdoj veten. Si thon goj rumbullët tan, kombi shqiptar është i pari nga mendja, nga sjellja dhe nga trimëria. Sikur shqiptarët të qenë jo kombi më i mençshmi, por thjesht një kombi mençëm, ata do të kishin dalë me kohë nga dita e zezë ku ndodhen. Armiqtë e Shqipërisë janë shqiptarët, jo të tjerë. Shqiptarët kanë shkruar me gjakun e tyre më tepër se një faqe në histori të Evropës. Nga më të vogla trazira gjerë në luftrat më të gjakta, shqiptari ka hequr harg, vërvitur korë dhe zbrazur pushk. A ka gjë më të turpshme, më të ulët se historia e këtij kombi që për pak të qelbur ergjend të holla, shet mishin njeriu në çdo luftë, edhe kujt si erdhi dëshirim nga aq qindra vjet që e shkelin dhe e kurvërojnë të huajt, si erdhi dëshirim të jap 2 pika gjak për lirinë vetvetes? Të donin shqiptarët lirinë e Shqipërisë, leh ta zjebën, por rinë të patundur dhe kështu dëftojnë që se duan Shqipërinë, dëftojnë që janë armiqtë e saj. Is there any message, any word you'd like to say to the American people? No, I have no message. I do not want to dramatize the situation. It speaks for itself. I would like to thank you and the National Broadcasting Company for this chance to speak. There are many ties between Albania and America. We have never forgotten your Red Cross mission after the war and the equipment you left there, which was the beginning of our own Red Cross. Our Queen is part American. The Albanian movement for independence was inspired by American ideals as well as by the memories of our past. It is the Albanian refugees in the United States who gave to that movement its strength. As your Secretary of State said today, the invasion of my country violates the will of all the peoples of the world, the will for peace. Thank you very much, Mr. Minister. Here's Faik Konica, Albanian Minister to Washington. I most certainly do, Mr. Bokic. No other government exists in Albania. A government cannot exist unless it has the backing of the people who are governed. No matter what form of government the Italians pretend to set up, it will not have popular backing. I still represent my king and my country. That's very likely a matter of strategy.